Maqedonia ka dal nga një errësirë 10 vjeçare sa i përket eurointegrimeve. Kështu vlerësojnë disa ekspertë të cilët në Ministrinë e Punëve të Jashtme debatuan për marrëveshjen me Greqinë për emrin. Danço Markovski theksoi se në 10 vitet e fundit në Maqedoni ka mbizotruar një periudhë e quajtur procesi ngrirë dhe izolimi i heshtur ndërkombëtar. Negativnit e nadvoreshni i vnatrëshni sostibi. Gjendja e jashme dhe e brendshme kulmuan në 10 vitet e fundit, periudhë në të cilët shteti u përball me një proces tërësisht të mbrapsht në nivel shtetëror dhe lokal, duke shkaktuar efekt të një shteti të robruar, ndërsa si rezultat i kësaj erdhi një periudhë e quajtur procesi ngrirë dhe izolimi heshtër ndërkombëtar. Sekretari shtetëror i Ministrisë së Punëve të Jashtme Viktor Dimovski theksoi se me marrëveshjet me Greqinë dhe Bullgarinë Maqedonia i ka hapë rrugë evropianizimit të gjithë rajonit. Sipas tij, Maqedonia është shëndruar në një shembull unik për tejkalimin e mosmarrëveshjeve historike mes fqinjive në Ballkan. Marrëveshja përfundimtare së bashku me marrëveshjen me Bullgarinë për fqinësi të mirë, miqësi dhe bashkëpunim paraqesin shembullin unik në hapësirën ballkanike për arritje të kompromisit, pajtim për çështje të vjetra historike, të cilët besojmë se ka hap një kapitull të ri në rajon, me çka do përfaqësohet pozicioni strategjik evropian, do zvoglon ndikimet negative dhe do hapet perspektivat e reja evropiane për rajonin. Për Sashko Dutorovskin nga Sindikata për Shërbimin Diplomatik Maqedonas, kërcënimi i vërtet ndaj identitetit të maqedonasve ka qenë dhe vazhdon të mbetet shkurtesa Firom, përkatësisht shkurtesa ish Republika Jugoslave e Maqedonisë. Kritikat më të shumta për marrëveshjen e Prespës në bazë janë emocionale dhe të lidhura ngushtë me termin maqedonizëm. Flitet për sulm ndaj maqedonizmit, por ashtu siç është kuptuar tek ne, vetëm në perceptimin ton. Përkundër kësaj sulmi i vërtet, deri në nivel të atatit të dështuar, ndaj identitetit ton, ka qenë dhe ende është shkurtesa Firom. Beshi i se ushte e kratenka të fajrom. Shumica ekspertve që ishin të pranishëm u shprehen se janë për krahas të marrëveshjes së Prespës dhe erdhën në përfundim se me zgjedhjen e çështjes së emrit, Maqedonisë dhe rajonit, i hapen dyert drejt integrimeve euroatlantike.